Grupi parlamentari i Partisë Demokratike i ka kërkuar me anë të një shkresë zyrtare prokurorisë së përgjithshme të nisë verifikimin e figurës së kryetarit Bashkisë së Malësisë së Madhe Tonin Marinaj. Sipas demokratëve, Tonin Marinaj akuzohet nga prokuroria antimafios italiane si drejtues i një organizate kriminale të trafikut ndërkombëtar të drogës. Në datë 5 qershor 2015, drejtoria rajonale antimafia e prokurorisë së Republikës pranë gjykatës së Firenzës, e profesuar nga prokurori Giulio Monferini, ka njoftuar mbylljen e hetimeve paraprake ndaj personave të hetuar, ku rezulton se shtetas si Tonin Marinaj, lindur në Shqipëri më 5/12/1996, është në rolin e themeluesit, nxitësit dhe drejtuesit të një organizate kriminale e përbërë prej më shumë se 10 antarësh, me tipare ndërshtetërore me baza vepruese në Shqipëri dhe Itali, angazhuar sistematikisht, profesionalisht dhe në vazhdimsi në eksportimin në territorin italian të sasive të mëdha të marijuanës për të shpërndarë me pakicë nga antarët e organizatës kriminale. Hetimet janë kryer në kuadër të procedimeve penale numër 1615/2010, numër 14109/2010 dhe 15892/2011 prokurorisë antimafia në Firenze, thuhet në kërkesën e PD-s. Grupi parlamentari i Partisë Demokratike ka kërkuar që prokurori i përgjithshëm të verifikojë sipas ligjit të dekriminalizimit figurën e kryetarit aktual të Bashkisë së Malësisë së Madhe Tonin Marinaj. Kërkesa është firmosur nga kryetari i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi dhe deputetët Durata Çupi, Ina Zhupa, Zheni Gjergji, Ramadan Likaj, Sorina Koti, Albana Vokshi, Luan Baci, Elda Hoti, Edmond Spau, Emilia Koliqi, Flamur Hoxha, Ert Blykbashi, Agron Gjekmarka, i Bledion Albati dhe Aslan Dogjani. Nga informacionet që disponohen nga grupi parlamentari PD-s, ekziston dyshim i arsyeshëm se subjekti Tonin Marinaj, me detyrë kryebashkiak i Malësisë së Madhe, ndodhet në kushtet e ndalimit për të kandiduar dhe për të zgjedhur në një funksion të lartë publik në kuptim të ligjit numër 138/2015. Kjo kërkesë bëhet në kushtet kur ekzistojnë të dhëna dhe informacione që ngren dyshimin e arsyeshëm se subjekti Tonin Marinaj ka kryer veprimtarit paligjshme, si më poshtë vijon. Për këtë arsye, grupi parlamentari i Partisë Demokratike ka kërkuar fillimin e menjëhershëm të verifikimit të thelluar të të dhënave të deklaruara në formularin e vetë deklarimit nga shtetasi Tonin Marinaj me detyrë kryetari i Bashkisë Malësie Madhe, si edhe referimin e gjetjeve përkatëse për hetimet mëtejshme pranë prokurorisë posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit për nisje të hetimeve për dyshimin e arsyeshëm kryerjes së veprës penale të fshehjes së të dhënave në formularin e vetë deklarimit apo veprimtari të tjera kriminale.